Përshëndetje shikues të nderuar me debatin e drejtë për drejt argument në TVM2 dhe TVM2 Sat. Në zgjedhjet presidenciale të 21 prillit në Republikën e Maqedonisë së Veriut do të garojnë 3 kandidatë dhe atë zyrtarisht të konfirmuar nga Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve. Kandidati i pavarur Bleri Mereka, i cili ka mbështetjen nga Partitë Opozitare Shqiptare, Alianca për Shqiptar dhe Besa, Stevo Pendarovski, kandidati pavarur i mbështetur nga Partit e Koalicionit Qeveritar, dhe Gordana Siljanovska, kandidate e mbështetur nga Partit Opozitare Macedonase. Kandidatet në garën presidenciale nga 1 deri 21 prill do të zhvillojnë fushatën e tyre elektorale për t'i bindur qytetarët të votojnë politikat e tyre me të cilat do të ushtrojnë detyrën e presidentit. Përveç fushatës klasike të tubimeve dhe takimeve me qytetar, nga shtabet e kandidatëve për president thonë se fushata e tyre do të ketë në fokus edhe rrjetet sociale si që janë Facebook, Twitter dhe YouTube. Për fillimin e fushatës, çfarë karakteri do të ketë ajo, çka i ofrohet elektoratit dhe çfarë rrisish në përgjithësi priten për zgjedhjet presidenciale dhe për zgjedhjet lokale në 3 qytete të Maqedonisë, në panelin e argumentit do të bashkëbisedoj me përfaqësuesin e shtabit zgjedhor të Bashkimit Demokratik për Integrim, Ejup Rustemi, përfaqësuesin e shtabit për garën presidenciale nga Partia Besa, zotri Kastriot Regjepi, dhe politologu Çani Nuhiu. Mysafir të nderuar, mirë se erdhat në argument. Në debatin e sontëm ishte i ftuar edhe kryetari i shtabit të kandidatit Bleri Mreka, Florin Hasani, por për shkak të angazhimit në përgatitjen e fushatës, i njëti objektivisht nuk është në debatin e sontëm. Debatin, zotë Jupi, do të fillojmë me ju. Një javë para fillimit të fushatës, shtabe zgjedhore të kandidatëve, a janë të përgatitur për fillimin e saj? Falënderit njërë për ftesën që dhatë mundësinë që ne të shprehim qëndrimet tona politike si Bashkimi Demokratik për Integrim, arsyen së pari, për çfarë arsye ne mbështesim një kandidat të këtë tillë, pasi që ne vlerësojmë se kemi të bëjmë me konceptin e për zgjedhjen e kryetarit të shtetit, pasi që si dihet në vitin 2014, ne si subjekt politik, atëherë thamë që do të kemi një kandidat konsensual, i cili do t'i përfshijë krejt qytetarët e Republikës së Maqedonisë dhe mos të jetë kandidat i cili përfshijë vetëm njërën bashkësi etnike, si është bashkësi etnike maqedonese, po si që është shumicë në Republikën e Maqedonisë. Ne si subjekt politik, si që dim, edhe më përpara, në zgjedhjet më përpashme kemi pat kandidatin tonë, por në këtë moment ne mendojmë se nuk ka mundësi që kandidati të cilët të nxjerrim ne si subjekt politik nuk mund të fitoj dhe të zgjidhet kryetari Republikës së Maqedonisë Veriut. Prandaj, ne erdhëm në Bashkimin Demokratik për Integrim, në këto zgjedhje i shef si zgjedhje të di koncepteve. Konceptit i cili është për eurointegrim, për EU dhe NATO, dhe koncepti tjetër i cili është i përkrahur nga VMR-ja, që është euroskeptik dhe i cili mund të zhagit antarësimin në NATO, edhe pse mendojmë se puna antarësimit të Maqedonisë në NATO nuk mund të ndërpritet, por mund të zhagitet. Duke pasur parasysh presidenti i cili është tani dhe ne si subjekt politik në zgjedhjet e 2014-s, dolëm me bojkot për një kandidat të tillë, prandaj edhe kjo është koncepti në të cilin ne dëshirojmë që kryetari i Republikës së Maqedonisë së Veriut të jetë kandidat i cili do të përfshijë të gjitha bashkësitë etnike në Republikën e Maqedonisë. Prandaj edhe qëndrimi i Bashkimit Demokratik për Integrim është për të përkrahur kandidatin Stevo Pendarovski, i cili përkrahët nga 4 subjekte politike shqiptare, nga subjekte e bashkësive tjere etnike dhe nga gjithse 31 subjekte politike në Republikën e Maqedonisë. Zoti Kastriot, si shkon rjedha e përgatitjeve tek Besa, jeni të përgatitur për fillimin e fushatës? Përdojnë si paraforcila që zdoj rastin që të tregoj pse ne si Lëvizja Besa e mbështetën kandidaturën e profesor Dr. Bleri Mrekës.
ne në, kur ishim në pah zile presidenciale, kishim debat të mbrenshëm në subjektet tonë politik, dhe bas qëtësitimit të analizave të opcioneve, a do dalim ne me kandidatin tonë, apo tjerat, ndërkohë, profesor Dr. Blejm Reka shpalli kandidaturën e ti, dhe ne vlerësuam se një kandidaturë e tillë vlen për të mbështetur, dhe si parti politike e mbështesëm kandidaturën dhe i vëmë në dispozicion të gjitha resurset e partisë politike për të ndihmuar fushatën e ti zgjedhore. Po ashtu, këtë kandidaturë ka mbështetur edhe partia opozitare tjetër, Alianca për Shqiptarët. Jemi në përgatitje, në koordinim të aktiviteteve para zgjedhore, për fushatës e të fillon prej në datën 1, në muajin e arshëm. Desha të shfryzoj rastin edhe ti të ndërlidhe me atë që foli para forësia, po të lëm njërë profesorin, se donim. Se pa tjetër e kam që të atësek këtë tezën dhe cilën bëdi vazhdimisht po mundohet me një fjallë të apareqet si në falloj koncepti që është të një kandidaturës konsenzuale. Disa herë kemi thënë për debate dhe botërisht është e njohur që mund të flasim për një konsenzus të arritur ndërmjet partive qeveritare, ndërsa jo një konsenzus i gjerë për një kandidatur i që do të pranohet prej shumicës të votuzve ose të qytetarëve të në vend, për shkak se në rast se të kishim dashur që të kemi një konsenzus më të gjerë partijak, atëherë dhe duheshte të bëhet qasje ndrimit të modelit për përzgjedhjeve për zgjedhjen e presidentit të vendit që të kalon në parlament, ku numrat dhe partitë politike arrin konsenzus për mbështetjen e një kandidature për president. Përndryshe, këto janë zgjedhjet e para kur disa parti shqiptare, si ECK-u dhe Zotëriu, mbështesin haptas kandidaturë të një kandidatit maqedon, duke patur opsionin e kandidatit shqiptar, i cili me kualitetet e tij, me backgroundin e tij profesional, do të ishte ndoshta kandidati më i mirë konsenzual për zgjedhjet e ardhshme si president i cili do të bashkonte të gjithë qytetarët në Maqedoni, i cili do të siguronte një balans. Pa dallim etnie, po. Pa dallim, ne flasim për gjithë qytetarët që jetojnë këtu, është presidenti i shtetit. Shteti ka etni të ndryshme dhe do të ishte një garant për balansimin e pushteteve, kur kemi parasysh një shumicë e udhëheqshme parlamentin, me koalicionin qeveritar, kishim një figurë e cila do të bënte një balans për shteteve duke patur parasysh që vinte nga partitë opozitare shqiptare, partitë që janë më të vogla në opozitën si blok opozitar, për shkak se VMRO dhe PMN është partia më e madhe opozitare, duke patur parasysh që ajo parti është ende nuk ka kaluar gjatë nga tranzicioni mbas rënies nga pushteti i cili ishte në formë funksionte në formë të regjimit, do të siguronte që do të kishte një figurë e cila nuk do të kishte një njëmençëri ose një politik në gjithë sistemin, pasi që e shohim që e dim që një nga ingerencat e kryetarit të shtetit është edhe si diet korrektor për parlamentin, në sjelljen e ligjeve, në atë mënyrë që të mundet ti me në shkrimin e ti të bërë një farloj korekture dhe një farloj balansi. Kaq për momentin, besoj që do të keni raste dhe më tutje. Kalu, keni... Në vetë faktin se përmendi konceptin tonë, i cilin përka një kandidat e këtë konsensual, i cili është i përbashkët me skrejt partive politike, për të vëtë një partive politike, duhet të theksoj e diska tjetë. Se para se të kalojmë në zgjedhjen e kandidatit konsensual në mes SDSM-s dhe BDI dhe partive tjera politike, lideri jonë Ali Ahmeti doli edhe me tezën që të kemi një kandidat të përbashkët shqiptar. Mirë për shumë shpejt ishën reagimet e liderit Aleancës për Shqiptarët, i cili më njerë udhi po është një kandidat të tillë, dhe fakti se në Maqedoni për momentin, Shqiptarët nuk kanë mundësi që të zgjedhin kandidatin shqiptar, ashtu janë rrethanat, ashtu janë numri i votave, se në fund të fundit në zgjedhje është edhe numri i votave. Ne, duke filluar nga viti 2014, kemi dashur që të kemi kandidati konsensual të përbashkët, pasi që në vitin 2004 dhe në vitin 2009 ne kemi pas kandidat në zgjedhjet presidenciale, që kanë qenë kandidat që kemi të garu në rundin e parë, dhe në rundin e ditë a dashur që të bëjmë marveshje të ndryshme. Tani, në këtë moment, në Republikën e Maqedonisë,
ne kemi di bloqe. Ne nuk zgjedhim person, po zgjedhim koncept. Për atë që bashkimi demokratik për, infilim, për integrim nga fillimi i politik bërgjës në Republikën e Maqedonisë, nga 2002, nga transformimi i UÇK-s në parti politike, ne kemi pas, jemi angazhuar për integrimet evropiane dhe integrimet në NATO. Dhe pikërisht, kjo është momenti kur ne, kjo granitur politike të cilët e bën ndryshimin kushtetus, tash kjo koalicioniri bën ndryshimet kushtetus, dhe pikërisht një kandidat të cilën ne 2014 thamë se nuk mund të përkrahim një kandidat të këtil, ne shohim i dim të gjitha pengesat që ka bërë, qoftë me nënshkrimin e marveshjes së prespës, qoftë me nënshkrimin e ligjit për gjumën, dhe qoftë edhe për të gjitha ligjit të tjera të cilët sot ndodhin si proces, si nga ana e kryetarit të shtetit. Prandaj, ne kërkojmë dhe haptas, kemi dalë që të përkrahim një koncept i cili do tjetë në integrime evropiane dhe koncept i cili shumë shpet do të kemi, do të bëjë Republikë e Maqedonisë së Veriut do të jetë antare për fuqishme e NATO. Profesor, kërkoj pak falje, ka një kundër përgjigje të shkurtër dhe do të falem. Nuk pajtohem me konstatimin e zotëriut, duke dirë nëse është qëndrim zyrtari i BD-s që të mendojnë që një kandidat shqiptar s'mund të fiton në garën prezidenciale. Thotë, ne të cilëmi si popull i cili do të mendon që asnjëri shqiptar nuk mundet që të zgjidhet kryetar, kjo është gabim i madh dhe ne nuk besojmë në këtë koncept. Sa i përket thirrjes që e bëri kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim, zotëri Ali Ahmeti, publikisht në një përmjet të ekranit televiziv, e vlerësojmë që ajo ishte një thirrje vetëm se sa për sy e faqe, për shkak se edhe nga praktika, gjatë ndryshimeve kushtetuese, kur kishte tentativë nga kryetari i Lëvizjes Zbesa që të ulnet subjektet politike shqiptare, që t'i koordinojnë qëndrimet përpara se të bëhet të qaset në procesin e ndryshimeve, ai nuk pranon që të ulet. Dhe nga ana tjetër, vetë se një si një shkas, se ndonjë, pas ka patur një deklarat për ndonjë lideri politik në thirin e ti, përsëri po e theksoj në përmet ekranit televiziv, atë e bëri që me një të kthehet përsëri të mbështet kandidaturën e kandidatit të LSDM-s, dhe praktika të regon që BD-ja harxhon energji maksimale dhe është e përkushtuar dhe mundet të flest 10 ditë, 100 ditë, vazhdimisht, 24 orë, me partitë politike Maqedone, si me 8 deputetët që këpëtu kanë vëmëroja, si me partinë LSDM, ndërsa nuk është e gatshme që ti insiston, edhe nëse ka, nëse të këshim pranuar që ka patur refuzim fillestar, që ti insiston që të ketë bisedime, që të ketë një koordinim, një konsenzus edhe ndërshqiptarët. Nesë Lëvizje Besa, po ashtu këshim takim me kryeministrin Zaev, i cili na thiri për të treguar opcionet e kandidaturave që kishin ato si opcione në cilët presidenciale. Ne mbas e krym procesin e mbështetjes, ne shkuam dhe ja ofruam atij kandidaturën e Zotit Blerë Reka. Dhe për në fund, mbas e flet për dy bloqe. Nuk ka Maqedoni dy bloqe. Nuk ka vetëm se bloku i VMRO-s dhe bloku i LSDM. Sa atëne duhet shqiptarët neve të shkrihemi në njërin nga këto partitë dhe të bazohemi në këto bloqe. Ktu është bloku i Partive Politike Shqiptare dhe mbas e flet për një blok i cili është pro eurointegrimeve. Sa lutur zotëriu të më tregon si ku e shef shkakun që profesor doktor Blerë Reka nuk është person i cili do të kështë integruar Maqedoninë në NATO dhe Bashkimin Evropian, ose çka i mungon atje në kapacitetin profesional, ose nga programi që ka, nga qëndrimet e tjera që ka, dhe çka e bën atë më pak pro NATO dhe pro BE se sa kandidatin e LSDM-s Steo Pendarovski. Isha i thirrë dhe do të më falë zoti profesori, pasi që ne përfaqësojmë opsione politike dhe subjektet politike, me çdo respektin dhe ju. Në fakt, Bashkimi Demokratik për Integrim ka konceptin e integrimit të Republikës së Maqedonisë së Veriut në Bashkimin Evropian dhe në NATO, duke marrë parasysh edhe specifikat e veçanta të popullatës shqiptare në Republikën e Maqedonisë. Bashkimi Demokratik për Integrim në momentin, nga viti 2002 e deri tash, ka përfaqësuar shqiptarët në qeverinë e Republikës Maqedonisë dhe sot paraqet partinë politike shqiptare më të madhe në Republikën e Maqedonisë. Shumë leto të themi se askush nuk ka kundër një person. Unë thashë, ne në këto zgjedhje presidenciale votojmë koncept dhe
koncepti ka të bëj në zgjedhjet presidenciale, në fund, për të zgjedhur një kandidat për kryetar shteti, duhet numri i votëve të caktuara për të zgjedhur kryetar shteti. Bashkimi Demokratik për Integrim, deri tash ka insistuar dhe ka marrë të gjithat pozicionet të caktuara të cilën janë udhëhequr nga shqiptarët. Ka marrë si Ministrinë e Mbrojtjes, një kohë të shkurtër dhe Ministrinë e Punëve të Brendshme, pastaj Advokatin e Popullit, Advokatin Shtetëror, sot kemi kryetarin e Parlamentit, nesër mund të kemi kryetarin e Shtetit, Guvernatorin e kështu me radhë. Domethënë, çdo herë ka përfaqësuar dhe përfaqëson shqiptarët në mënyrë shumë me dinjitet. Dhe në këtë moment ne kemi kryetarin e Parlamentit që është shqiptar. Në të ardhmen mund të kemi edhe kryetarin e Shtetit. Mirë po, në këtë moment duhet të jemi shumë pragmatik dhe ne bëjmë politikë pragmatike dhe reale, në të cilët i mbrojmë njëkohësisht interesat e popullatës shqiptare në Republikën e Maqedonisë. Këtë falë, profesor, vetëm se dhe një herë më ndërë njësë e do t'ju lam rasti juve dhe nëse do t'ket një për replik. Profesor, s'mund të kuptoj cili është koncepti i cili pa mundëson që kështë ka pa mundësuar BDI-n që të negocion për një kandidat shqiptar i që t'ishte i mbështetur nga koalicionin qeveritar. Kjo është një e dyta. Në umbrimi i këtyre meritave të këtyre arritjeve dhe ditë kohës dhe përvecimi BDI-s është një praktik që jemi dëshmitar vazhdimisht gjatë gjithë këtyre që i përmendi zëtriju, kanë kontribuar dhe partit tjera shqiptar. Pa më parasysha ka qenë Besa apo jo, një periudhe nuk kemi qenë si subjekt politik, jemi që 5 vjetë në skenë. E dyta, një fakt shumë rëndësi është që arritja e marrëveshjes për të mbështetur kandidatin Stevo Pandarovski ndodhi në moment të fundit, mbas një tensionimi të madh që patën partnerët e koalicionit me rastin e procedurës për heqjen e imunitetit të deputetit Trajko Veljanovski, ish kryetarit parlamentit, dhe për një herë kur kishim tensionin në deklaratë edhe nga funksionarët lartë dhe nga LSDM-ja për mundësinë që edhe të prishet bashkëpunimit, u kthyn dhe u rikthy bisedimet për kandidaturën dhe u pranua. Kështu që ne nuk mendojmë që bëhet fjalë për koncept. E dyta, s'është më rëndësi ndoshta çka mendojmë neve, por mbështetësit e BDI-s, në të cilët thirret zotëriu si parti e madhe, po cilën nuk pajtohem për shkak se në zgjedhjet e kaluara u përgjysmua dhe tash do të vinë zgjedhjet e ardhshme, do ta shohin edhe se ata kanë qendrimin në sondazhin e fundit që u prezantua dje, 57%, do të thotë afër 60% të mbështetësve të BDI-s nuk do të votojnë Stevo Pandarovski. Tash, ndoshta udhëtësia politike kanë donë të shetë një farë koncepti, mirë po mbështetësit e tyre, ju mbështetësit tonë, mbështetësit e BDI-s janë kundra dhe nuk e pranojnë këtë koncept si koncept në të zual. Profesor, debate se do të regonë edhe vetë të koha e ardhme se pse partitë politike shqiptare nuk arritë një marveshje që të kemi një kandidat shqiptar në këto zgjedhje presidenciale, po mu më interesom lërcimi juaj lidhë me këtë, se pse në këto zgjedhje presidenciale për herë të parë, tre kandidatët janë të veç shpallur, të pavarur, dhe se të kanë vetë mbështetjen e partive politike dhe nuk janë nga vetë partitë politike. Të shune, jam nuk do flasë në emër të një subjekti, do mundon të jem pak ma aqasjen ma profesionale të kem, çdo respekt për qëndrimet e parafolësve dhe normal, çdo parti ka konceptin e vetë, ka aqasjen e vetë dhe i kandidaturave, ndaj zgjedhje, po dhe kësha thënë se pyetja juaj ka të bëjë me atë se është normale, duke kuptuar peshën e zgjedhjeve presidenciale në këtë vasht, shifni kur vinë zgjedhjet, vinë me njëherë, në basë ratifikimit të protokollit për atarësimin e NATO-s në Maqedonisë, në NATO. Edhe është një fazë, një periudhë shumë e vështirë politikisht edhe për partitë politikë. Detyrimisht do të shohon, pra do të dëshmojnë para elektoratit se kam bërë një punë të madhe. Pavarësisht pozit-opozit, nga se fundja partijë qiptare, gjithë e përkrahën konceptin edhe ato që ishën pozit, edhe ato që ishën opozit, edhe jo sot. Dekada e këndej. Edhe nga kjo, do të përmendur se realisht kemi pasur edhe faza jo shumë që kanë lullzu në qeverisjet e këtëre 20 vjetëve e këndej edhe 20 vjetët e fundit. Ashtu që
Maqedonina e arritën kriza, stagnimi në integrime, realizoli vështirësit e veta. Kemi një distancim të qytetarve nga partit politik në një mas të caktuar, ashtu që kjo është ajo që të tre kandidatër, që çdo respekt që figura të respektuara, të formuara, si, dhe me thonë, edhe publike, të shmuara në profesionet të tyre, me gjitha te, një farë, dore deshën si kur të kenë, për krahe politike për të dalin vetë, qëllimisht që mos kenë shumë bagazh partijak, politik pose po, bagazh partijak pas vetës, edhe me atë të garohet, edhe të pjesa e papërcaktuar e qytetarëve. E këtë fjallën e papërcaktuar në aspektin partijak. Për andaj edhe unë e shua si cilësi, këtë cilëvizje për para, në departizimin e institucionit të presidentit. Ashtu që, kraha, për andaj edhe ndodhë kjo që e përmendim, është e vërtet se kandidatët e respektuar të gjithë, pavarësisht unë me njërën nga kandidatët, nuk jëmë i afërt konceptualisht, pjithat ajo është subjektive, nuk dëshiroja të tapotit se këtu, është se tentohet si dukuri politike, si mënirë e sjeldis politike, i promovimit të presidentit me përkrahje partijake, po pa ndikim të për të matë në punën e ti të partive, se pa më shka nasoli, ndikimi partijak në presidentin aktual, vendë blokimi në shkrimeve e kështu me rathë. Edhe pse fushata për zgjedhjet presidenciale zyrtarisht fillon me 1 prill, po thuaj se tani më një muaj veç tre kandidatët për në garën presidenciale kanë filluar të shpalosin në platformat të tyre. Profesor, çka pritni se në këto zgjedhje, çka do të dominojnë në platformat e kandidatëve për zgjedhjet presidenciale? Ku do të jetë fokusimi i tyre kryesor? Unë shoh dy koncepte këtu, shembull, për profesor Blerim Rekësh do respekt, edhe për profesor Pendarovskin, edhe për profesor Shëbithate. Stevo Pendarovski edhe Blerim Reka janë përcaktu spaku në atë konceptin propërendimor. Edhe këtu ka një garë, dhe ta kështë thënë më tepër, spaku në raundin e parë do ketë një garë kandidatësh mes këtëre dyve, ndërsa te presresha Siljanovska sho një figur qëtër, e cila realisht dalon nga këj koncept cilin hapron Maqedonia tani. Dhe thënë, shifnia ju ka paracit e do të këtë mesajsh opinioni se rëzisht do të ka paracit me një rast ashtu nëse e kom dhe gju si dohet, tha do të shifni në eman kur do të japë betimin, se si do të japë. Dhe thënë, nuk e pranon dushimin e emnit. Dhe thënë, hapin e parë, duke të neni 89-90 aty, dhe thënë, betimin kur e japë, që aty parashikon që ka këtoj skandal. Dhe thënë, mos e pranoj, një kriz kushtetuse. Ashtu që, mendoj se edhe debati që shone e vlerësoj, debatin e kolegëve të dyve këtu, nga se nga debate dalin idejet, dalin sqarimet të opinionin, në më lirë që të mund njërët më lirë të përcaktohet. Unë nuk dyshoj se do të gjithë lira, edhe do të përcaktohet kandidatët. Më gjitha te, do të gjithë bukur për plasje idejesh. Zotë e ju, për herë të parë, ndosha në një garë presidenciale, keni dalë në mbështetit një kandidati ju që e quani konsensual të përbashkët, si do që ta quajmë, si është koordinimi i shtabeve zgjedhore, ku do të përqëndrohet platforma, qëfar fushate konkretisht pritet nga kandidati i cili ka mbështetjen tuaj? Pra, në qofë se më pyet një përat se cilën strategjia e shtabeve, unë do të kisha thënë se kandidati Stevo Pendarovski, cili është kandidati konsensual, ne si subjekte politike kemi shtabet tona dhe është kjo periuda ku bëhen harmonizimi i strategjive mes shtabeve dhe nuk mund dëshiroj që të futem në atë pjesën teknike të strategjisë dhe si do të vazhdoje dhe si do të në vazhdë kampanja dërisa të zgjate kampanja, por kryesisht ne do të dalim si subjekt politike, do të japim të gjitha argumentet dhe të sqarojmë arsien që se duhet të votohet kandidati konsensual për një koncept i cili koncept e qonë Maqedoninë për parë. Është koncepti i vetëm i cili Maqedonia mund të haproj për para drejt institucioneve evropiane dhe antarësimit të Maqedonisë deri në ratifikimin e plot dhe gjithë protokollit për antarësimin e Maqedonisë në NATO. Terisa shtetet e bashkuara të ratifikojnë të fundit. Do më thonë të gjithë, do të ratifikojnë dhe pastaj do të kemi antar fuqi plot i NATO-s. Dhe kjo është edhe koncepti jonë i cilin ne do të dalim të sqarojnë të gjithë elektoratit tonë dhe shqiptarve. Që një pja do të keni vështirë të abinë elektoratin shqiptarë? Që kjo, kër flasim për të bindur, a dhe kemi vështirë të bindur apo jo, ne
sot kemi kryetarin në parlamentit. Dhe sot kryetari parlamentit është zoti Talat Xhaferi, i cili mori mbështetjen edhe të deputetëve të tjerë Maqedonë që sot e zgjodhën si kryetar parlamenti. Dhe më e rëndësishme është koncepti se ne cilin e ofrojmë për shqiptarët në Republikën e Maqedonisë. Kjo është guximi jonë për të treguar se ne dëshirojmë, ashtu si që kemi bërë ndryshimet rënjësore në këtë shtetë, ashtu do të vazhdojmë me ndryshimet e më të tjeshme që pastaj shqiptarët një ditë, sot është Steve Pendarovski, nesër të vijë një shqiptar të jetë kryetar shtetit. Dhe në për institucionet që ende nuk i kemi prekur. Zoti Kastriot, si shkon koordinimi tek partitë e blokut opozitar shqiptar? Por ne gjithsesi mbas dhënies të mbështetjes dhe vënies të gjitha resurseve partiake, kapaciteteve partiake për mbështetjen e kandidaturës së profesorit Demrekës me shtabin e profesorit, jemi në koordinim dhe i ofrojmë gjitha ndihmesat e nevojshme për të realizuar një fushat cilësore me ide të reja. Shtabi ka parapar një model të ri, jo atë klasik të fushatës, e cilë do të bëhet në ditët në vim e njohur e opinionin. Gjithsesi ne kemi më lehtë, për shkak se thot me gjithë zemër, me gjithë kapacitetin, me një gjithë të pastër, hymë në mbështetje një kandidaturë dhe hymë në një fushatë. Derisa paraforësi së përfaqësues i BD-s, pra çka ke përmendin BD-n, jo parti të tjera që janë, se vlen edhe për parti të tjera që janë në koalicion të qeveritarë shqiptare, do të kemë shumë më vështirë për shkak se duhet të mbrojnë diçka e cila është nuk mund të mbrohet. Në rundin e ditë kanë të përkrah. Dhe për shkak se Steo Pendarovski është kandidati i LSDM-s, nuk është kandidat konsenzual, fundit do të shifet edhe në flet votimin. Unë nuk e di zotëria, ka informacione si është dorëzuar kandidatura e tij, çfarë logoj do të ketë kandidatura e tij në flet votim. Dhe pse sfati mbas janë këto së paku si parti më e madhe nga koalicioni qytetar, parti më e madhe shqiptare në koalicionin qytetar, pse sfati për fajësuesi dozimin e kandidaturës, po ishin vetëm se profesorët e LSD Damas. Zotri Reka do të shpalos ai programën e tij fundit edhe nuk është sipas ligjit të lejuar para se të fillojë fushata parazgjedhore. Zotri Kasot, është paralajmëruar dhe një strategji e veçante, një fushate për komunitetin jo shqiptar nga profesor Bleri Mreka. Qëllimi është që profesor Bleri Mreka kërkon mbështetjen e gjithë qytetarëve të Republikës Maqedonisë dhe ai gjatë dorëzimit të kandidaturës veç pati më një herë mbështetje edhe nga votues dhe qytetarë Maqedonas dhe në bazë të kërkesës dhe interesimit dhe grupeve të ndryshme do të këtë kandidate edhe në gjitha qendrat në Maqedoni, si mbas nevojës. Normalisht, në si parti politike shqiptare, ashtu si kemi patur fushatën e në kaluar, do të japim mbështetje logistik për zonat ku kemi përfaqësi me degët tona dhe logistikën tonë. Mirë po, nuk përjashtohet të ketë takime dhe me grupet interesit të ndryshme, me intelektual, me profesor, me institucione, ka shumë kërkesa për shoqateve qeveritare, sektorit civil, që veç kanë dërguar kërkesa që të realizojnë takime. Po normalisht, profesor Reka nuk keq përdori një falloj mënyre pjesën para fushatës para zjedhore të del në aktivitetet si që dhjilë të zotërisë Pendarovski në përtrejgje me qytetarë, si sua zonja Golda Nasinjanovska. Ai asë që nominua kandidatura e ti në për kongrese partijake si të vëmëron si të lese dhe mas, por gjithë të si do të jetë i gatshëm dhe i hapur për të gjithë në kontakt, për t'ja shpalosur atë të cilën aje e ofron. Aje edhe ka dhënë disa detaje në vijat të trasha, me një fjalë të koncepti ti është që Maqedoninë të kontribuojnë që të bëhet një republik e cila të tjetë e barabartë për gjithë qytetarët dhe e cila do të mundësoj realizimin e drejtave barabartësisht, një koncept e një shtetit multietnik, ashtu si është Maqedonia, ndërse jo e një shoqërie multietnike, a një shteti monoetnik si që funksiona Maqedonia momentalisht. Profesor, me se një sekundë, dhe me thamë, sa i përket kandidatit, unë të thashë se zotëria disa herë thotë se kandidatit së dësëmës nuk është kandidatit së dësëmës, po është kandidat konsensual apo i përbashkët. Në fakt se pari është gjithë në besë liderve politikë dhe pasaj ka kalu në për strukturat partijakë. Dhe këtë kretë e punjoni e dinë. Pra ndaj unë thamë se kandidati Steve Pendarovski është kandidat konsensual dhe kandidat i përbashkët mes të gjitha subjekteve politikë.
Replik, në thotë ne ishim në bisedime edhe në nathiri kryeministri në kapacitetin e kryetarit të partisë Lesa Dama, dhe gjatë bisedimeve veç dieshin kandidaturat të mundshme dhe cia të rrotulloshte, që ai negocion të i bisedon të me partitje politikë. Politikë e thotë nuk është që BD është ullë për të zjedh një kandidat konsenzual dhe me dy partive, ullë, por ka shkuar dhe ka pranuar kandidat të Lesa Dama. Nuk është regull të manipuloni. Nuk manipuloj, plus unë po jo pyes publikisht, tregom një si është dorëzuar, si është parashtuar kandidatura në KSZ, a keni informacione? Ne kemi shumë mirë informacione si është dorëzuar kandidatura, por unë them se Stevo Pendarovski është kandidati konsensual në mes partive politike. A është e logo e BD-së të parashtrisë? Edhe unë të them se kandidati Stevo Pendarovski është kandidat i cili ka dalë nga bisedimet e gjata në mes liderve politikë. Për të gjata e dim, në mbrënda dy ditë do mërën veshë. Për ta se cila tem do të dominon në gjatë prezentimit të platforma, vetëm nga debati i sonë të më këtu, mund të jetë edhe kjo se është apo jo kandidat konsensual, një kandidat edhe në tërë fushata? Po, do të jetë një nga ideje që do të dominoj fushata gjithësësi, me qëndrimi ashtu, si në mirë, po, diçka dhe qëtë. Fillimisht të sqerojmë konsensus, apo qëka, do me thonë, i pranuar për të gjithë. Kjo është ajo termi konsensus. Unë mund të apronë pa dashur të marane në ndonjë subjekti politik, pavarësisht, se dhe mund të keqkuptojme. Gjithate, zotis Stevo Pendarovski është kandidati koalicionit qeveritar. Gjdo respekt për gjithate, është i përbashkët, konsensual, po jo i tërsish. Konsensual për koalicionit qeveritar. Ta është si kanë shku teknikat e kandidimit, unë nuk kom një guri për këtë, dhe është që është dytësore. Në aspektin politikë është që është tjetër, që do të debatë, me siguri ka paska material për debatë shumë për partitë politike dhe në opinion, me gjithat e, mund për një kohë diçka tjetër, në vetën, mundësia, do shtë para kohë e qëri, mundësia e dalje së ullet në votime. Qëtër është, fillimisht e para do të motivojmë qytetarët për të dalë në votime. Po, ne do të flasim edhe për arritje. Mandej për jobojmë për kandidat të caktuar. Kur jemi të kë fushata, përveç të takimeve të rëndomta të drejt për drejta, të tubimeve dhe të takimeve të drejt për drejta me qytetar, në këtë fushatë presidenciale, po paralemrot me të madhe dhe një fushatë që ndoshta për herë të parë do tjetë në Macedoni me intenzitet më të madhe si që janë rjetet sociale në Facebook, në Twitter dhe në YouTube. Sa një fushatë e tjilë mund të jetë edhe e rezikshme? Unë e këtu ka mundësi, të është nuk e di hapsirën ligjore, se ka njën hapsirë ligjore, apo do ta monitoroj këshëzëje këtë punë, apo do ta lënë kështu pak si sekundare, nuk e di, ka mundësi për të manipuluar, nëse lehet jashtë kujdesi, gjithsesi. Me çdo medium ju mund të manipuloni, edhe me çdo rrjet social, nuk është diçka që skandohet. U paraqitën dileme në Shtetet Bashkuara të Amerikës, pikërisht në përmes rrjeteve sociale, është diçka që në garën politike vendohet në përdorim. Tash është çështja e organit kryesor, autoritetit kryesor, KSZ-s, sa e kanë kontroll atë sferë të mediumeve. Gase ma nuk i kemi, ju e dini më mirë se nuk i kemi forma klasike të mediumeve, gazetat, radio dhe televizore, kemi edhe alternativën, rrjetet sociale, portalet e kështu me radhë, të cilën më të bëjmë punë shumë të madhe. Por më varësisht se i lam, nësi i lam, bëjmë punë të keqë, do bëjmë punë të keqë, nësi i lam, i orientojmë të përfshihen atë kontrolin e përgjithshëm, edhe të përfshihen me norma të caktuara në fushatën e përgjithshme, dhe të rrimisht se do t'jenë pozitivi. Pra ndikim do t'ket, ta përfundikim do t'ket, veçanisht të shtresa e re, të masë e re, të cilët më nuk kanë një krecisht një dinamik të tjetër tjetës, një përmes rjetëve ku ta komunikojnë, kontaktojnë, kreot, opionë e kështu mëra. Dhe me thënë, do t'jetë një garë interesante, e shotashe dhe prej kolegëve këtu, do t'jetë një garë dinamike që do të dominojnë shumë qështje. Një që do të dominojnë e para, pse, me thënë, ajo që thëtë ju, regullune që zotë e jupje e konsideron konsensual, po, për koalicionin qeveritar është, kemi edhe kandidat qirë, pra kjo do t'jetë pjesë e debati, gjithsesi, dhe thënë edhe, ajo që ka thema për sëri, do të animohet, po thëtë do të flasëm më vonë, zotë e jupje, po do të qërashë dhe...
te motivimi i qytetarëve. Edhe vlerësimin tuaj se sa mund të jetë i frytshëm komunikimi dhe një fushatë për mes rrjeteve sociale? Po shqo... A do tjeta i një anshëm? Në fakt, jetojmë në një shëshrit informacionit, jetojmë në një kohë të zhvillimit të madh teknologjik. Do thonë, transformimi edhe paraqitja dhe transmitimi informacioneve, kemi kanalit të ndryshme për dhënjën informacioneve të ndryshme. Dhe shpesie e dhënjës e këtire informacioneve, posaçërisht me rrjetet sociale, ka ndryshuar në përgjithësi komunikimin dhe dhënjën informacioneve të ndryshme. Në çdo kampanjë, në vetë faktin se kemi kampanjet të ndryshme dhe kampanjet presidenciale, normal se çdo kandidat, çdo shtab zgjedhor, i mundëson të gjitha, i shqyqon të gjitha mundësit për paraqitjen dhe dhënjën informacionet dhe ofertet të ndryshme edhe në përmjet rrjetet sociale dhe në të gjitha kanalet për transmitimin të dhënave dhe ofertëve të ndryshme që ka një kandidat. Zoti Kastriot, vlerësimi juaj, a mund të jetë kjo vetëm drejtim i përmjet rrjetet sociale dhe një votuesi të mundshëm virtual dhe jo fiktiv? Kështu, se përket paralajmërimit të përdorimit të rrjeteve sociale, ajo është që normale se është përdorur në kaluar. Atë që e përmendi edhe profesori, me ligjin zgjedhor janë sankcionuara, monitorohen mediumet, dhe atë përveç mediumeve elektronike edhe portal, disa edhe portalet, të cilat janë të kanë të drejtë që të ketë reklamim të paguar politik, që tash në to zgjedhje sipas ligjit të fundit zgjedhor i mbulon shteti, po qeveria, që është për të përshëndetur dhe për shkak se i jepet një mundësi e barabartë kandidatëve për të paraqitur para me ofertat e tyre. Me atë që është të kufizuar dhe listat, ato portale që të regjistruara si portale ingresuese, se përket pjesës tjetër, nuk është sankcionuar dhe aty është e liria e shprejhje se ndjeres të informatave, në falojnë mënyre e paraqitjes në njërë edhe të lajmeve të pasakta, të cilat kanë efektin e tyre, dhe të mundohen sigurisht shtabet që t'i shfrytëzojnë të gjitha instrumentet, por besoj që të tjetë parësore prezentimi i dhe shpalosja e ofertës. Ne duhet të theksojmë që profesor Blerim Reka, për dalim nga dy kandidat të tjerë, njifet nga një numëri qytetarëve si intelektual, po edhe s'ka qenë shumë ekspozuar në mediume me qëndrime politike, aqësa, zotri Pendarovski, po qenë bartës të ati funksionet edhe deputet, nga lista LSDM-s, po edhe udhëheqës si për integrime koordinatorin Matas, kështu që ai veç është nga një post politik të një subjekti politik, po ashtu edhe profesor Resha me qëndrimet e saja, sidomos rreth analizave ku ka të bëjë me çështjen e ligjit për të përdorimin e gjuhëve, për çështjen e integrimeve, falë mënyre është identifikuar me një politik të partisë politike që pozitare për mërë dhe për mëne, tek do të vion njoftimi i qytetarve me kandidatin Blerim Reka, me backgroundin e ti, por edhe me ofertën e ti, e cila të tjetë në besoj determinusja për rritjen e rejtingu të ti më tutje dhe të mbështetjes, dhe për të bindur që aje është një kandidati mi mirë koncenzuar, që se rojtë i profesori ndëruar, koncenzus përgjishëm nuk ka, ka koncenzus të zëmirë partive politike, dhe nëse të kështë ardhur si rezultat i negocimeve, atërën edhe bëdhia, le të regonë në zotëriu, këj kam patur kandidat të tyre, me cilin kanë shku të negociojnë, o në fund Stevo Pendarovski pas ka dalë kandidati koncenzuar. Profesor, përveç antarësimit të vendit në NATO dhe bashkimit evropian, a vlerësoni se tem diskutimi në këtë garë presidenciale do tjetë edhe arritja në shkrimi i marveshës së prespës, konkretisht ndrimi i emrit të vendit? Detrimisht. Detrimisht do tjetë edhe Frandekur e përmenda profesoresha Siljanovska thash se do të identifikohet një pjesë të mirë të fusha të platformës së vetë gjithore, do t'ja dedikoj e kësaj qështë. Pra, përveç antarësimit në NATO pikrisht, do t'jetë edhe marveshje presme si diçka që qeveria aktuale e së mëna si diçka të gabuar ose të rathi për qështë në Thojza, për qështë në Maqedonës. Detyrimisht edhe besoj se një pjesë të mirë të elektoratit të vetë
VMRO do të bazoj pikrish në këtë pikë. Që të them realisht për ardhmërinë e Maqedonisë nuk është shumë pozitive, po akoma ma pak pozitive është edhe për vetë VMRO do PMN-e, mbasi Maqedonia tashmë është rreshtu në bukur seriozisht në integrimet e NATO-s, ka avancu bukur shumë, dhe dhe dërin ditë sotit e kemi 7 vende, 7 antare të NATO-s e kanë miratuar protokollin e antarësimit të Maqedonisë. Do të procesi ka shko shumë larkë për këthim bas, nëse ju premtohet diçka se do vidi kusht, do të revidoj marveshjen e prespës, është qështë që kufizohet me gjo me realitetin, për me fantastikën politikë, që realisht mund të kryot impact të kryoj, pardon, impact negativ në opinionin Maqedonës. Profesor, sa mund të ti reflektohet në numrimin e votave në marjen përfundimtare të votave, sidomos të kandidatës mbështetur nga VMRO DPMN, profesore Sianovska, kura e që në fillim, që ende para filluar fushata, ajo thotë se nuk do të respekton emrin e ri të shtetit. Pikrisht, me thonë, është një farfore me vazhdimësi e krizës e tanishme ndër institucionale, presidencë, qeveri, parlament, kryetar parlament e kështu me radhë, ashtu që unë besoj se do të identifikohet me këtë grupë, do të identifikohet me këtë grupë, edhe do të tentoj që në këtë formë të marë vota sa më tepër. Mirë po, personalisht jam i mendimit se do t'i marë vetëm votat e tradicionale të VMRO do PMN-es, nga se kanë elektorati pa përcaktuar që zakonisht e shohin se nga lëviz Maqedonia, nga është perspektiva, nuk mendoj se do t'a përkrahin shumë. Mirë po, duke ditur se VMRO do PMN-eja tradicionalisht ka një elektorat edhe numerikisht bukur të math, ashtu që elektoratin tradicional dhe vetin nuk është mirë të që tani të licitoj me shifra, asë që duhet të bëjmë këtë punë, këtë emision, me gjithate do të arruhë, do me thotë do të arruhë, edhe këtu do të jetë të flasë për koncepte, kërkoj fare, nuk do të prezit tash me kandidat, raundi i parë do të jetë garë kandidatësh kushtimisht të anë, mirë për raundi i dytë do të jetë garë koncept detrimisht, dhe tanë do të nxehet atmosfera dhe më tepër. Në raundin e dytë. Në raundin e dytë, po, edhe nuk mendoj se mund të ndodhin incidente. Megjithatë, politikisht do të kemi bukur një polarizim të madh në mes të koncepteve, jo të kandidatëve. Nga se realisht garat njëri do ta eliminojnë në raundin e parë. Zoti ju, kandidati se Opendorovski fushatën e fillon me sloganin "Së bashku për para". Sa ky bashkë për para? Po, bashkë për para. Sa ky slogan është gjithë përfshirës kur kemi parasysh se këtë kandidat mbështetet nga katër partitë shqiptare që janë në koalicionin qeveritar? Po, kur flasim për sloganin "Bashkë për para", e di të gjithë se slogani "Bashkë" është slogani i Bashkimit Demokratik për Integrim. Nga themelimi i partisë në të gjitha zgjedhjet e deri tashme ka qenë slogani "Bashkë". Dhe me një përpashtesë të saktuar, bashkë vendosim, bashkë fitimtar, bashkë e kështu me radhë. Do me thanë, kjo garë, këto zgjedhje, atë që thashë edhe me përpara, dhe atë që e potencion edhe profesori, është garë në mes koncepte. Do me thanë, në një ramë kemi kandidatën që është profesoresha Siljanovska, e cila ka kundështuar mërveshenorit, ka kundështuar gjithëherë kërë asjedhë ligji për gjuhën që ka qenë kundër ligjit për gjuhën, ka kundështuar marveshjen e prespës, ka kundështuar ndryshimet kushtetuese, kundështon emrin e ri të shtetit të Maqedonisë, dhe në fakt, ajo është e cila paraqet një koncept i cili është euroskeptik, dhe që tenton që të ndalë rrugtimin e më të tjeshëm, edhe pse nuk do të mund të bëjë. Dhe në anën tjetër kemi kandidatin i cili hap rrugën për haprimin e më të qeshëm të Maqedonisë së Veriut në proceset e integruese dhe NATO. Dhe pikërisht këtu do tjetë koncepti dhe elaborimi dhe platforma për zgjedhjet presidenciale. Zoti, konkretisht edhe reagimet e para që vinë ndaj kandidatit Theo Pendarovski është se ai në këtë periudhë deri më tani ende nuk është drejtuar elektorati shqiptar përmes ndonjë video në gjuhën shqipe apo edhe shkrimi. Do të përmirësohet kjo deri më 1 prill, do të ketë edhe në deri tash edhe programi do të jetë në gjuhën shqipe, edhe
komunikimi dhe prezentimi i tij para edhe para popullatës shqiptare do të jetë, do të prezantoj dhe të elaboroj edhe programun, është në përpilimi si për edhe platforme e përbashkët të cilët është duke përpunuar, do më thonë, bëjmë fjalë për një kandidatur e cila përfshin, është gjithë përfshirëse në Republikën e Maqedonisë. Zoti Vencëqoft, sa realisht pritni ndonjë përkrahje të platformës së kandidatit Blerim Reka tek komuniteti jonë shqiptar? Shifni, si e thash, ai duhet tek ta shpalon platformën e ti dhe besoj që mbas shpalimit platformës, atëherë do të ketë mbështetje edhe më të gjerë edhe të votuesve Maqedon, por edhe të gjithë etnive tjera që jetojnë në Maqedoni, për shkak se veç me autoritetin e tij dhe në bazë të njohësisë që e njohin si personalitet, veç kemi patur edhe persona që janë nënshkruar në listën ku e mlodhëm në shkrimet Maqedon, që do Maqedon. Mirë, po besoj kur ta shohim konceptin, duke patur parasysh zhgënjimin nga qeverisjet e kaluara, si VMRO BDI, si LSDM BDI tani dhe të gjitha premtimet e paralizuara që janë dhe reformat e nga darësuara kështu më radhë, besoj që shumë prej votuzve do të votojnë këtë opcion, një personalitet me të gjitha karakteristikat për të ushtruar në mënyrë dinjitoze këtë funksion. Ne s'kemi dalë, vetëm se që dalin të garojmë veç formalisht me dhe një kandidat, se me kemi patur mundësi të nxjerrim çdo kandidat, po kandidat edhe prepartivës, por kemi mbështesim një kandidaturë e një personi që ka punuar në diplomaci, i cili mund t'i përmbush me njohuri profesionale dhe kapacitete për të përmbushur funksionin e presidentit të Maqedonisë. Dhe, ashtu si tha edhe ai, jemi shumë të gëzuar ne edhe si subjekt politik, po edhe në përgjithësi, edhe personalisht më të flasim individ, për shkak se ne mbështesim një mundësi që shqiptarët jo vetëm të zgjedhin, por e tjenë të zgjedhur. Dhe besoj që do të ketë një mbështetje të madhe edhe nga etni të tjera, nga qytetarët me përkatësi që nuk janë shqiptarë në Maqedoni. Profesor, deri më tani, dy kandidatët, Stevo Pendarovski dhe profesori Blerim Reka, janë drejtuar të dy komuniteteve më të mëdha në Maqedoni për ta kërkuar votën e tyre. Përveç se profesoreshës Gordana Siljanovska, e cila deri më tani ende nuk ka kërkuar votën e shqiptarëve. Arret për strategjisë zgjedhore që ka, nëse ka se është strategjisë shtabi zgjedhore që të mbështetet ekskluzivisht të votusit tradicional të vëmërot dhe PMNS, asë që do të avaj këte. Do me thënë do të përcaktojt thjesht në atë identitetin që Maqedonas të kështu në formë të palëkundur, por nëse arrin të distancojt pak nga partia që i rinë për në bastë, me thënë që e përkrahë në këto zgjedhje, edhe sheh interesin e vetë se mund të përkrahën edhe qytetarë jo Maqedonas mund të drejtohet, pasi nuk ka vetë shqiptarë që ka edhe etni qira, mund të Boshnjak, Rom, e gjithë Turqë e kështë më ratë, që mund të drejtohet atyre. Në varsisht nga strategia do të kalkulojnë, besojnë në shtabin zgjedhore dhe në partinë e VMRO dhe PMNE, do të kalkulojnë se cili opcion u sel dherë të ma shumë vota. Nëse delë opcioni se të mbështeten në votusit tradicional, që mu për tani flecë mund të ndodhë duke marë parasysh konceptin me cilën po identifikohet tashmë, nuk presë që të drejtohet. Mund të gjithë në një thirje kështu, me thonë, sa për të drejtohet, mirë po për të pritë në një efekt të matë nuk besoj se pretë. Dhe ka së qëtë kalkulimet e partive politike për kandidatet e tyre, tani veç ka filluar, edhe pak më parë cekët, si bas në sondajë i tuaj, që një pjesë elektoratit të BDI-s në rondin e parë du të avotoj profesorin Blerim Reka. Në qka e bazoni këtë blerësia? Po ja, unë që mos ketë dyshime se pre sondajët e tona, du të apërmendi sondajën që u prezentu dje në një televizion tjetër, në brej e barë prej e prospektit, në bashkëpunim dhe MCIC edhe Institut për Demokracia nuk e si ishte, ku qartë azit të regon që ne si Lëvizje Besa, e si janë në shqiptarë, si blok opozitar, kemi bërë gjënë e dukur me mbështetjen e kandidaturës të profesor Blerim Rekës, përshkak se shumica dërmuese e votuesve shqiptarë, në fundit i me parti politike shqiptare, që i përfaqësojmë elektoratin shqiptarë, e është targeti janë primar, ashtu edhe i partive tjera shqiptare, shumica dërmuese e mbështetjen do të kishte votuar për profesorin Blerim Rekës. Atë që thash që e përmendë dhe prapërakisht, dhe njërë të përsërit,
ajo spini paketimi në fjalë në termin konsenzual dhe infavoj manuvre të planifikuar strategjike, e demonton BDI-n se mbështetësit 57% apo 60% të mbështetësve të BDI-s do të këshin votuar për zotëri Bleni Mreka, thotë nuk pajtohen me konceptin ashtu si po mundohet që të shitet konceptin konsenzual. Do të ju pësa mund kjo të jetë e vërtet, apo është vetëm një spinë para fillimit të fushatës gjellore? Po zakonisht janë spinë para fushatës gjellore, të cilët bëhen nga institucionet të ndryshme dhe këto janë spinë para zgjellore, këtë do të shohim fundit, do të shohim në ditën e zgjedhjeve, dhe ditë kur do të votohen dhe kur do bëhet numërimi i votave. Dhe kjo nuk është as pak spinë si kandidat konsensual, se ne kemi filluar si kandidatin konsensual të prej një viti 2014. Domethënë prej atëherë daton ideja e kandidatit konsensual atëherë kur Lëvizje Besenbukës ka qenë themeluar në 2014. Domethënë nga 2014 kjo është ideja të cilën jemi në rrugë për realizim e sipër, prandaj ne qëndrojmë në bazë të konceptit për zgjedhjen të një kandidati të këtij. Ka mundësi të falë, të përmendë 2014-ën, mua më vjen mirë që s'kam qenë aktiv në politikë në atë kohë, për shkak se subjekti politik prej ku vjen zotëriu mundsoi të ulen në cenzusit dhe zgjedhja e presidentit Ivanov për sëri dhe një mandat. Kështu që kështu që ai kandidati i koncepti i kandidati konsensual në 2014 ka rezultuar shumë më herët ka qenë në mandatin e parë atë rekurisht ka qenë shumë më herët ulja kandidatit konsensusit ka qenë në vitin 2009 më duket para 2009 dhe atëherë ka qenë problemi se mund të futeshim në një cikl kur çdo herë të kemi zgjedhje që mos kemi zgjedhje të presidentit. Dhe ulja e cenzusit në atë kohë ka qenë ulja nga të gjitha partit politike, nuk ka qenë vetëm nga një subjekt, ka qenë nga të gjitha partit politike pjesëmarrëse në Parlamentin e Republikës së Maqedonisë. Dhe pikërisht edhe tani, kur flasim për zgjedhjen e presidentit në një situatë të këtillë që jemi ne, që cenzusi është 40%, po të ishe 50%, atëherë do të ishe rreziku shumë më i madh që mos kemi kryetar shteti, në këtë kohë kur jemi në fazën e hapjes së bisedimeve me Bashkimin Evropian dhe ratifikimit të protokolleve për antarësimin e plot të Republikës së Maqedonisë së Veriut në NATO. Prandaj kur flasim duhet të kemi dhënat të sakta dhe nuk duhet të manipulojmë në atë mënyrë. Po, thotë as pak s'manipulova, thashon që kur është bërë ulja e konsenzusit, ne s'kam qenë aktiv politik, as si kemi qenë si subjekt politik në skenën politike. Përmendja e kandidaturës konsenzuale dhe thirrja për bojkotim të procesit ka rezultuar që Ivanov morë edhe një mandat. Dhe këto janë fakte. E dyta, unë vërtet nuk mund të garantoj për saktësinë e anketave, mirë po të quaj për disa institucioneve të cilat veç tash kanë në ciklet edhe të kaluara, dalin me analiza në një medium i cili ka mbështetje për projekte, për emisione, edhe prej faktorit ndërkombëtar, besoj që nuk është në regull që të themi që ato janë agjencione që bëjnë spina kështu me radhë. Zoti, sa i besoni dy anketave të cilat janë publikuar javën që po e lëmë, lidhur me e përsinë e kandidatëve për president, dhe kandidatët Maqedonës e në e përsi të madhe ndaj profesorit Bleni Mreka? Fillimisht, bëhet fjalë për rezultatet e tyre janë në marginën e gabimit, kështu që sa i përket rezultatëve ndërmjet dy kandidatëve Maqedon. Aty veç nuk dihet a është ai numri, mund të jetë edhe kundërta në 90, mund të jetë barabartë kështu me radhë. Normalisht duhet ta shohim edhe kampionin prej 1000 të anketuarve ku janë bë, në cilat zona, a është terenike, a është telefonike, për shkak se ka edhe disa qytetarëve që nuk duan që t'ja japin mendimin e lirshëm. Dhe besoj që në një atmosferë më të relaksuar, ky numri të BDI-s do të ishte keqen edhe shumë më i madh i mbështetjes si të mbështetin aftas kandidaturën e profesorit Bleni Mrekës, për shkak se atë që ti jesh
të mos besosh dhe të hezitosh që të japësh një mbështetje të kandidatit shqiptar për një shans për të përzgjedhur si president i shtetit, të dorëzohesh paraprakisht aq më shumë për një parti e cila thirret që vjen nga UÇK-ja, ku njerëzit kanë luftuar me një fjalë për një ideal, është diçka që vetëm se është një strukje në një koalicion për mos të ballafaquar në ciklin zgjedhor, të njëjtën si e bëri edhe nxjerrjet lokale, kur kishte me një fjalë një koalicion në atë kohë për publikun jo formal, po tash e deklaron që ka qenë një koalicion para zgjedhor për zgjedhjet lokale. Do më thamë, Bashkimi Demokratik për Integrim, në momentin që s'jelë vendime, është kushiente për vendime që s'jelë. Unë e thashë, kine fillim, se ne bëjmë fjallë për koncept, zgjedhim koncepte dhe jo persona. Bashkimi Demokratik për Integrim ka pas kandidat në zgjedhje presidenciale dhe ka dalë me kandidat në zgjedhje presidenciale qoftë në vitin 2004, qoftë në vitin 2009. Bashkimi Demokratik për Integrim nuk heziton të dalë me kandidat edhe të paraqit të kandidatura, por ne nuk dëshirojmë të bëjmë politikë diftyrëse. Ne jemi koshient se në rrethanat, por qoftë edhe në këto anketat që ju i komentoni, që e shqyqoni njërën pjesë, një pjesë e BDI-s dhe votoj Blerim Rekën, por në pjesën tjetër, kur e shohim se sa vota, kur ato përqindjet i kthejmë në vota, ato janë 300.000 dhe në 400.000 vota. A janë ashtu, zoti profesor? A ka mundësi të kemi ne si shqiptar 400.000 vota? Sot, në Maqedoni. Në të gjitha ciklet zgjedhore, të gjithë votat shqiptare janë sjellur nga 230.000 dhe në 260.000 vota shqiptare. Dhe jo më tepër. Dhe prandaj, duke i pasur parasysh të gjitha këto rrethanat, duke i pasur parasysh se në zgjedhje, për zgjedhje presidentit të Republikës së Maqedonisë së Veriut, nuk mund të kemi ne vetëm si shqiptar të zgjedhim. Prandaj, ne e paraqitëm që nga vitit 2014 tezën e kandidatit konsensual. Dhe ajo që ne bojkotuam Ivanovin, tregoi se në punën e tij që bëri ai, me mos pranimin, me shpalljen e amnestive të ndryshme, me mos nënshkrimin e ligjeve, tregon tash se Bashkimi Demokratik për Integrim nga vitit 2014 ka pas të drejtë që mos të zgjedh një kandidat i cili sillet vetëm nga një bashkësi etnike, jo bashkësi maqedone. Prandaj, ne insistojshim që kandidati jetë konsensual, i cili kandidat nuk do të nëpërkëm sistemin demokratik në Republikën e Maqedonisë dhe konceptin të cilin ne kemi për i cili është koncept edhe shqiptarve dhe i përkrahat 100% për shqiptarve për integrimet evropiane dhe të NATO-s. Dhe pikrisht në qofë se shqyqosh në konsistencë veprimin dhe politikë bërjen e Bashkimit Demokratik për Integrim, kjo është qëllimi, duke filluar nga vitit 2014. Pra ndaj thashtë se në atë kohë, Lëvizja Besa asë që ka qenë themeluar si subjekt politikë, kur e kemi dhënë idejën e kandidatit konsensual. Dhe pikrisht tash jemi në rrugën për të zgjedhur një kandidat konsensual dhe ne padyshim dalim para elektoratit ton dhe me guxim për të sqaruar konceptin e Bashkimit Demokratik për Integrim, ai koncept i cili nga 2002 reformoi komplet Republikën e Maqedonisë dhe sot Republika e Maqedonisë është me një hap në NATO dhe në hapjen e bisedave me Bashkimin Evropian. Kishin qenë konsistent. Edhe mos të këshim bërë me një fjallë politikë, jo të thyshe që deklarojti, ndoshta vërtet, do të kështë dalë fare në skemë politike, Lëvizja Besa, do të kështë pas nevoj, për shkak se partit politike do të kryen të punën se duhet. Konsistenca e BDI-s edhe politike jo të thyshe është që në 2014 në shoshin Stevo Tungeki, sot e kanë kandidat. Po, atër ishe kandidat i së dësëmës, tash është kandidat konsensual. E pikrish të duhet dëshimi. Unë nuk mundem, edhe personalisht si individ, ta kuptoj si mundet një parti si BDI mos shkonte dhe mos negosionte me kryeministrin, njëkohësisht kryetari i partisë më të madhe në pushtet,
i cili publikisht ka deklaruar që nuk e ka problem që presidenti të jetë edhe nga etnia shqiptare. Pse nuk kanë shkuar të bisedojnë për një kandidat cili do qoftë, i cili do të ishte kandidat konsenzual, do të merrte mbështetjen edhe të partnerëve të koalicionit, partive politike Maqedone në koalicionin qeveritar dhe të kishte një mbështetje më të gjerë. Asaj përket për numrat si do dalin, ta shohim neve në ditën e votimeve, kush do të merr më shumë numra, do të ketë votat mjaftueshme, sa ka votues këtu e kështu me radhë. Profesor, nga dy anketat e realizuara, diku në numri i votuesve të papërcaktuar si edhe nga 18 deri në 22%, është kjo përqindje e madhe për zgjedhjet presidenciale? Është përqindje për rrethanat të cilët ndodhemi, por thonë është përqindje edhe mund të themi normale, nga se edhe në demokracitë me traditë më të madhe të zhvilluara ka një gjithnjë ka një pjesë elektoratit të papërcaktuar edhe besomni gjithnjë ajo strukturë e vendos fitusi. Cili do subjekt politik, papërcaktuar, cili do subjekt politik, cili do kandidat që arrin të bindë atë pjesë të elektoratit apo një pjesë të madhe të saj korë fitore. Nga se po shkonin edhe në demokracitë bëtë zhvilluara, zakonisht dihen votuesit tradicional në Amerikën, demokratët, republikanët, janë ato që janë. Pikrisht, votuesit e mesit, papërcaktuarit, vendosin për fituesit. Pra ndaj, edhe destinimi i fushatës, përgjësi edhe i fushatave zgjedhore, është për të bindur pikrisht atë shtresë. Se nuk ka nevoj për një antar të themi më besnik të partijisë, të shkoni të bëni fushatë. Ajo është lidhë për një koncept, mund të prese disa vjetë, të me thërë, është rishtuar në atë, edhe nuk ka nevoj ati të bëni fushatë. Fushatë bëhet pikrisht për votuesit e papërcaktuar, për ato që nuk jetë lidhur shumë për lider politik, për ato që jenë të pa informuar për koncepte politike. Pra, këtu është edhe pikrisht këtu që ndërë pesha edhe destinimi i fushatave zgjedhore, edhe i anketave, detyrimisht. Anketa, detyrimisht, ka karakter deskriptiv, po në forë implicite, pra, të pa thënën, ka edhe të funksionin orientus. Me gjithë se kjo asnje nuk potencohet publikisht, me gjithë atë në nënkuptoj se ka diçka tillë në atë dimenzionit psikologjik të krijimit të opinionit publik. Pra, fushatat bëhen më së tepërmi i destinohen elektoratit të papërcaktuar. Si target që e thotë profesori, dhe ne në vjen mirë se kemi targetin shumë të mirë, të ashtë ato swinging votans, votuesit që mundet të ndryshojnë qëndrimin, që s'kan besnik çfarë do koncepti për këtë partisë, në BDI vetë që janë 60%, tash do të shkojnë edhe më sipër për këtë. Ta shoh. Sa janë të vërteta fillimi i kalkulimeve për koalicionet të parazgjedhonin raundin e dytë. Lëvizja Besa kishte edhe reagim dhe mohoi se në rrethin e dytë do të përkrahen do njërin prej kandidatëve maqedonë. Shif, ne kemi hyrë në zgjedhje për të patur sukses me këtë kandidaturë, edhe do të besojmë deri momentin e fundit. Tash jemi në vigjile të rrethit të parë pas zgjedhjeve prezidenciale, dhe mandej në bazë të rezultateve do të marrim qëndrim për mëtutje, edhe ta lamë që në bazë të rrethit të parë kemi përsëri emisione dhe ta shprehim përsëri. Kryetari i Lëvizjes Besa, edhe në një emision televiziv, tha e pyta, nëse stundë se kolege juaj, çka është ABC, plani A, B, C, deri në Zh i Lëvizjes Besa është profesor Blerë Mreka në rrethin e dytë si kandidat për prezident. Si ju, keni do një strategji të veçantë për raundin e parë dhe raundin e dytë, apo deri në fund do të shkoni me strategjinë e njëjtë? Për njerë të shojmë rëndën e parë, për pas asaj dhe shojmë për rëndën e ditë, dhe shojmë e bëjmë. Profesor? Shtë të qitë gari interesante, edhe me shumë përplasje, seriosisht do jetë me shumë përplasje e kuptimin politik dhe të argumentimit, rëndën e ditë e presë me dy kandidat tash të dy koncepteve ndryshme, që tek atëherë do kemi me thonë një garë bukur serioze politike, garë konceptesh. Ajo që ka mund frigonë, nëse kom ko ta potencoj, është motivimi i dobet i dalis e votusve. Do së qëruar më të për qytetarë, përveç se për këtu rolin do të kene dhe partit politike, dhe publicistët, dhe ekspertët, analistët e kështu me radhë, të tregohet opinionit, të spjegohet pse nuk duhet të dështoj procesi. Qka humpë Maqedonia nëse nuk zgjidhet president. Mandet futemi, do më thëmë, nëse të luftojmë për konceptin edhe për kandidatin që e përkrahim konceptualisht, kuptohet
spaku për moshti pranushëm kandidati që ka prirje edhe për krahje eurat, të proceseve eurointegruse. Besoj, këtu jemi të njëjtit mendim. Pra, rezikun më të madh që unë shoh, demotivim i votuesve për dalë në votim. Edhe këtu duhet zhvilluar një fushat për vetëdijsim. Ndoshta rolin e vet do ta jep edhe KSZ-ja, si organ shtetëror, organizatat e ndryshme qytetare kështu me radhë, që në fakt partitë politike mund të dhe, është shumë e drejtë, shumë legjitime të merren me prezentimin e kandidatëve të vetë, shumë normale, shumë e arsyeshme. Sa janë shansat reale që në raundin e dytë të kemi bojkotim nga ndonjë nga kandidatët për president? Që do të reflektohet kjo për të ardhmen e Maqedonisë? Do të ketë një mesazh shumë i rëndë për Bashkinë Ndërkombëtare. Do të shprehet në raportin e qershorit që gjithsesi nuk do të jetë pozitiv. Besomni, nuk do të jetë pozitiv. Qoftë procesi zgjedhor të shkojë me incidente, apo qoftë të dështojë procesi zgjedhor, për Maqedoninë nuk do e presin ditë mira në aspektin e eurointegrimit. Procesi i antarësimit në NATO do vazhdojë, do të thonë, edhe me shumë vështirësi, e përmendë edhe zoti Jupi, me shumë vështirësi, nëse nuk është një soi të kemi një president me mandat që teknikisht e ushtron funksionin, edhe një president i zgjedhur, i legjitimuar në aspektin politik, unifikon qytetarët e Maqedonisë, ndoshta në aspektin institucional balanson edhe të sjell vendime. Do të jetë një mesazh bukur i rëndë për Maqedoninë. Nuk do të minimizoj edhe fakti përfund, edhe do ta përmbylli, edhe kompetencat e presidentit janë dy fusha shumë të mëdha, politika jashtme dhe siguria. Do të dy shtylla kyçe që i duhen sot për sot Maqedonisë, duke marrë rrethana të cilat jetojmë tash edhe si kemi me këtë jo stabilitet politik në Ballkan komplet. Prandaj mendoj se ajo që duhet punuar krahas afirmimit të kandidatëve partit, duhet të punojnë edhe në fushatën e ndërgjecimit të daljes në votime. Kjo është një qështje shumë e rëndësishme. Zotë Kastriot, ju pak më parë pak përmendet edhe financimi, sa mendoni, si vlerësoni se sa është transparente financimi i fushatës së kandidatëve për president? Po, tash unë... A ka nevoj që qytetarit të di se... Nuk jam i thirrur që të them sa ka institucione të cilat duhet që ta përcjellin këtë gjendje. Thash, ka ndryshime në kodin zgjedhor, në kodin zgjedhor, në prezantimin e kandidatëve. Ka ndryshim në kodin edhe për financimin e partive politike, ku është shtuar shuma e financimit të mbështetjes të subjekteve politike, që do të minimizon në ndikimet prej donatorve dhe qartë të ndryshme bërë. Ka një ndryshim për financimin e partive politike. Është 2.75% më shumë prej këti viti, dhe besoj që kjo do të kontribon gjithsesi që të jetë pak më kvalitative. Bonus, nuk. Edhe pse në politik jam vetëm se që ta shviti 5, për para kam punuar në organizatë ndërkombëtare, edhe që kam vëzhguar zgjedhjet, edhe e di që nuk është që brenda natës ne u zgjuam dhe këto do të jetë, do të gjitha subjektet politike do të mundohen që të jetë procesi fair dhe i lirë, por këtu janë institucionet, sa e përmendi edhe KSZ-n, ku kemi ne antarin tonë si parti e 4 në skenën politike në Maqedoni, dhe besojmë në gjitha institucionet, po edhe më mëtërim ndërkombëtar, do të mundohemi që të gjithë procesit sa më kualitativ, sa më i lirë, ne, si Lëvizje Besa, po edhe si shtabi i kandidatit Derim Reka, do të mundohemi maksimalisht që të kontribuojmë për kualitetin, cilësin e procesit zgjedhor, që mos ketë incidente, që të ketë prezentim të ofertave dhe të lem lirëshëm qytetarët që ta shfrytëzojnë të drejtën e tyre. Po, jemi në pjesën përfundimtare të debatit të sonëtëm, nuk dua të anashkaloj se me 21 prill kemi edhe zgjedhje lokale, zgjedhën tre kryetarët e komunave të Dibrës, Okrit dhe Novosellës. Zotëri Jup, BDI-a do të kandidoj me kandidatin në Dibër, zotëri Kastriot Besa në Okër. Cilët janë pritshmërit e juve nga kandidatët e juaj në këto zgjedhje? Do të thonë, politika jonë është që ne të kandidojmë aty ku jemi të bindur se fitojmë. Dhe çdo herë, deri tash kemi qenë në anën fituese dhe vazhdojmë që të jemi në anën fituese dhe koncepti i tillë është koncepti fitues. Këtë ka dëshmuar çdo zgjedhje që kemi dalë deri tani dhe besoj se do të vazhdojmë dhe zgjedhjet në fund do të tregojnë versionin fitues. Ne kemi kandiduar me kandidatin tonë në Dibër. Hekuran Dika, zotë. Hekuran, dhe jemi të bindur se aqje e fitojmë kryetarin
e Dibrës dhe këtë do të dëshmojnë edhe zgjedhjet që do të jenë tani, për atë arsye ne kemi kandiduar me kandidatë të tillë, nuk kemi kandiduar në Ohër, pasi që pse deri tash nga zgjedhjet që kemi pasur ka evidentuar se ne nuk kemi gjasa të kandidojmë të fitojmë kryetarin e komunës së Ohrit nga për këtë arsye ne kandidojmë aty ku fitojmë, se nuk e zbulojmë Amerikën, po gjendje këtë tillë është në Ohër dhe në Divër. Në Divër e mbështesim kandidatin e Aliansës së Shqiptarët. Zotin Arben Agollin. Po, sa i përket në Ohër, pse kemi kandiduar, personi si është kandidat për Ohër, është edhe këshiltar, i cili u zgjodh nga nëzjet e kaluara lokale, dhe ishte një koalicion i partive politike shqiptare, në kandidaturën e tij. Për shkak të asaj që si koncept e kishim në fillim kur mendonim edhe për kandidaturën për president, ne duam të fuqizojmë votën shqiptare. Nuk duam blanko t'i lëm hapësirë të mendojnë partitë politike maqedonase, siç po mendojnë këto ditë në bisedimin për ligjin për PSP, duke negociuar vetëm ato vetë, duke bërë qenë shumë të kenë animozitet të madh ndërmjet veti, po kur duhet për interesa ulën ato samir me grupe pronuese VMRO dhe LSDM, ndërsa BDI-ja rrin si spektator në procese dhe mandej në fund thotë që si e thotë se nuk reagova që edhe këndash edhe motoja e Steo Fenderovski këtë është bashkë për shkak të BDI-s dhe nuk është çudi që edhe gjithë do të mundohen të gjithë votat ti marrin si merit e BDI-s për shkak se qanë ka motoja e BDI-s në Steo Fenderovski. Ne si parti politike kemi dalë të i përfaqësojmë, ne kemi obligim me kërkes të strukturat elektoratit shqiptar në Ohër, vendosim që kandidojmë, që vota e tyre që të kenë opcion për të votuar për, jo për të votuar kundër. Nëse këshim lënë ne dy kandidatura vetëm se Maqedonë, duhet shte votuar si shqiptar të shkon të voton kundër dikujt që ta zgjedhat të keqen më të vogël. Kështu ne japim opcion fund fundit që votuesi i tij të del me kënaqësi dhe të jetë votën e tij. A ekziston mundësi edhe për arritjen e ndonjë koalicioni parazgjedhor apo nëse jo të themi koalicion ta merrni edhe votën e elektoratit të BDI-s për qytetin e Ohrit? Ne kemi mbështetje, do thot me prej Aliansës për Shqiptarët. BDI-ja ja kushte thot çka i pengon që të votë që të mbështet kandidatin shqiptar në këto zgjedhje. Dhe ndaj kujt ka borxh nga cilët subjekt politik BDI, LSDM apo VMRO, se tash duhet t'ia jep t'ia jep botën. Po, BDI-ja s'ka borxh ndaj asnjë subjekti politik në Maqedoni. Po dhe jashtë do erëm pushtet me votat shqiptare. Ka qenë nga viti 2002 dheri në vitin 2016, po dhe ija është në pushtet me votat shqiptare si fitues absolut në kampin politik shqiptare. Në një trajektore, 20-10, tash të shkonin në 5. Tash, ne kemi pas nga 153.000 vota, 100.000 vota kemi pas, është shumë normali, një subjekt politik të ketë oshëllime të caktuara, dhe ne çdo herë kemi përfaqësu votën shqiptare në institucionet në Republikën e Maqedonisë, kemi bë ndryshimet rrënjësore të këtij shteti. Dhe do të vazhdojmë të bëjmë, por nuk dalim me diftirësi para elektoratit tonë të votoni për një pjesë ku ne jemi të vetëdijshëm se ne nuk dëshirojmë të dalim dhe të mashtrojmë votuesit tanë, shqiptarët në Republikën e Maqedonisë, për një gjë dhe jemi transparent të themi se kjo mund të bëjmë, po kjo nuk mund të arrihet. Dhe për këtë arsye ne konkurojmë atje ku mund të jemi shumë realist. Dhe më thonë, kemi qenë realist dhe vazhdojmë që të jemi realist. Bëjmë politikë pragmatike, jo diftirësi me elektoratin tonë, dhe këto virtite janë të cilët çdo herë elektorati shqiptar ka vlerësuar Bashkimin Demokratik për Integrim. BDI-ja hapi degë edhe në Koçani edhe në vende tjera, me njerë mbas formimit të partis, e tash më të paramendoni, si ka qenë koncept edhe ne kam besuar që me njerë mbas luftës më qenë do të marim vota nga Maqedonet. Ne kene konkuruar në të gjitha njësit. Dhe nga tjetër në zgjedhjet e fundit u përgjysmua dhe votat, vetëm të Lëvizje Zvesa, afër 60.000, nuk janë shumë larkë pre votave që i mori BDI, afër 80.000, mirë po përshkak sistemi të zgjedhor,
Dhe normalisht në atë kohë ne s'kishim antarë të KSZ-s dhe manipulimet për të cilat kemi procese gjyqësore, PSP-ja. Bile disa prej tyre dhe kishim edhe verdikt, një proces është në porjedh me mëtutje, në ato kushte, ky është rezultati i numrave. Profesor, a duhet që partitë politike shqiptare, sa i përket pushtetit lokal dhe zgjedhjeve konkrete në horë, të arrinë ndonjë koalicion rënda partijak për të favorizuar një kandidat shqiptar? Do të ishte shumë mirë, për këtë ambient të vështirë, nga se do të shkaktote levizje në përcaktimin e qytetarëve dhe në nivel më të lartë të zgjedhjeve presidenciale. Do të thonë përderisa është e pamundshme, përderisa është e pamundshme të homogjenizoheni me një lokalitet për zgjedhje etnike, ndërsa në nivel të lartë të votohet për zgjedhje presidenciale për kandidatë, themi kushtimisht të shihet qytetar. Zoti Qani, Zoti Ejup, Zoti Kastrioti, ju faleminderit që ishit pjesëmarrës në debatin e sontëm në Argument. Faleminderit ju. Shkues të nderuar, ndoqët debatin e Drejt për Drejt Argument, ku bën fjalë për fillimin e fushatës për garën presidenciale. Nga 1 prilli deri më 21 prill në ekranet tona do të dominojnë emisionet dhe debatet që kanë të bëjnë me garën presidenciale. Ju faleminderit për vëmendjen, natën e mirë.